Përshëndetje, po ndiqni magazinën informative të orës 18:30. Kryetari i Kuvendit Talat Xhaferi po qëndron në Ukrainë me ftesë të kryetarit të Kuvendit të Ukrainës Ruslan Stefanchuk. Xhaferi udhëtoi me tren përmes Polonisë në orët e hershme të mëngjesit. Njerëzit në vizitë të Ukrainës janë edhe kryetarët e parlamenteve të Rumanisë dhe Konfederatës Zvicerane. Kryetari Xhaferi vizitoi qytetin Irpin dhe pistën e Hostomelit që janë shkatruar nga veprimet luftarake. Atje është edhe gazetari i televizionit 21 Fatmir Aliu, me të cilën do të lidhemi drejt për drejt për më shumë detaje. Fatmir, përshëndetje. Mirëmbrëma Artan Dakiri. Atëherë, jeni duke qëndruar atje që nga mëngjesi pak para se të flasim për atë vizitën e Xhaferit, na thuaj Fatmir, çfarë ke parë me sytë të tu, sepse keni vizituar vendet të shkatruara nga lufta, ose apo dëgjohen ndonjë bombardim apo krisma, ndonjë gjë e tillë? Një gjë Artan është e sigurt, që nuk është siç ka qenë në fillim, kur kishte më shumë sirena për sulme ajrore, kur kishte më shumë sirena dhe më shumë njerëz të larguar. Kievi sot, nëse e shohim nga pikpamja jonë, që këto dhe po e shohim në kanar dhe janë këto tashe 2 muaj më shumë, për është më qetë, shohim që trafiku zhvillohet normal, shohim që bizneset janë rihapur, shohim që restoranet, kafeteri, furrat, pompat e benzinës, po sa që është në Kiev, të kini parasysh në Kiev, janë që të gjitha funksionale. Është gjendje lufte, pas një dëshmë, Kiev është i rrethuar i tëri me nga ushtria dhe nga forcat vullnetare, si që kanë quajtur këto, të cilët pas një hezitim, janë 24 orë, 7 ditë në javë në punktet e tyre, dhe nuk lëshojnë vend në asnjë milimetr, në asnjë pëllëm të tokës e tyre, që të mund të afrohen forcat pushtuese ruse. Nga ajo që kem pasët, ishim në Buça, ishim në Irpin, ishim në Hostomel, dhe pa asnjë hezitim mund të themi që jemi pamit të tmerrshme, pamit të cilët neve në Maqedoni, në Kosovë, dhe në Bosnjë e Hercegovini kujtojmë shumë mirë, dhe kjo është edhe porosia të cilën e ka bartë të sot krye parlamentari Talat Xhaferi në vizitën e ditë parë, si bështetas i parë nga rajoni i Balkanit Perëndimor dhe nga kjo rajoni joni, se kujtesët ne kemi të freskët, që ajo që na ka ndodhur, prap historia po përsëritet, kemi prap një pushtus i cili e shfrytëzon supremacinë e tij ushtarake, sepse mos harrojmë, Rusia është ushtria e dytë në botë, por në Ukrainë s'ka arritë të kaloj. Në Kiev, në Buça, në Irpin dhe në Hostomel vrehen shumë ma shumë se që mund të apendojnë. Brenda në qytet të Kievit ka dy apo tri ndërtesat të cilat janë të dëmtuara nga të shtënat me raketat ruse. Në Buça është 50% e qytetit, se kem parë sa dhe krye bashkiakun atje, cilë na ka folu dhe do e shojmë gjatë ditë vendim për ato se që kem arritë të bëjmë bashkë me Fidan Bajramit, mos harrojmë se me Fidanin këtu, me producentin tonë, dhe kem pa shkatrime në masë, pra kemi nga objektet fetare, në objektet kulturore, në objektet sportive, dhe në veçanti janë dërtesat e banuara nga civilët, shtëpit, private të cilat, shumë të në rasteve dhe gjithmonë duke i atribuar krye bashkiaku të Irpinit, është 50% e qytetit, e cila është e shkatruar nga bombardimet, qoftën ato nga komsoria, po qoftën ato me raketa. Damet, i kem dëshmua dhe vetë, jënë të mdha, viktima në njerëz, krasu me numrin e banorëve, me gjithat është dikundrë 300 e saj përmendi krye bashkiaku atë të njerëz që kam suar në ratë të parë, dhe në ditët të parë, sepse kanë arritur me fatmirësisht, bi 120.000 banorë të evakuan nga Irpini, se ka që ka dhe banorë. Ju kujtohen pamit të cilat kemi transmitu neve dhe i kanë gjiru kolegët tanë që ishin para neve këto, është janë ato pamit të famshme të urës e cila është bombarduar, pasi që tankset ruse janë zënë në pritat edhe s'kanë arritur që të funksionë, që të futen më felle për t'ja ofruar dhe më shumë Kievit, që t'i vim në kujtesën e gjithëve, Irpini dhe Buça, qarku i Buçës,
është 5 km gjysë deri në 6 larg Kievit. Dhe kjo është frika më e madhe, si që po të kalohej ajo urë që lidh pjesën veriore, veri perëndimore me Kievin, atëherë do të depërtonin shumë më lehtë forcat pushtuese ruse në Kiev dhe këtu pastaj do kishim një luftë në një dimension krejt tjetër, gjithmonë duke i atribuar atyre të cilët i takuam sot. Në Kiev, për fat të keq, mund të largohemi pak më shumë se jemi tani më jemi para largimit nga Kiev për të shkuar tutje, dhe nuk mund të lëvizim shkaku i sigurisë, nuk na lejohet, kështu të pak të një marveshë që jemi pajtuar të respektojmë, dhe do i respektojmë deri në fund, por lëvizim njerëzve është e rregullt. Tani mos merrem për fjalë, sepse nuk kemi qenë këtu përpara që të bëjmë një krasim përpara si ishte edhe tani, por megjithatë, nga njerëzit që kemi takuar në rrugë, nga njerëzit nga forcat e sigurisë dhe nga njerëzit të cilët janë nga ky vend, është që po i ktheni normalitetit gjithmonë me një dozë frike dhe droje se mund nga momenti në moment të dëgjojnë sirenën, alarmin për sulme ajrore apo për granatime, sepse këtu kemi pas të granatime të shumta. Dhe është në droja, por po shojmë edhe fëmijët e të tjerë të cilët po bëjnë. Dhe neve tani, nëse zgaboj, tani po na thonë edhe që duhet largohemi. Unë ju ftoj që të dëgjoni, kemi dy... Okej, vazhdo. Ata nuk e di apo dëgjohemi drejt apo jo, apo se di që kemi vonesa pa tjetër. Po, janë dy deklaratat cilat pa tjetër do i dëgjoni ju atje, ndërsa neve do duhet shkëputemi se për na thirin që të vazhdojmë tutje. Dhe njëra prej tyre është kryeparlamentarit Tala Xhaferi, i cili në Hostomi ishim sot për pa dëmet të cilat janë bë në ndërmarin shoqërore Antonov, ju kujtohet aeroplani më i madh i botës që ishte, dhe si janë bombarduar aty dhe cilat janë dëmet që janë aty, dhe në veçanti kemi edhe një deklaratë të shkurtër të krye parlamentarës Zisran, Iren Ketin, e cila po ashtu sikur edhe krye parlamentari jonë, e ka cilësuar si një gjenocid të qenë, ajo se çfarë ka ndodhur këtu. Ju lëmë me këto pamje dhe dëgjojmë besoj shumë edhe në lajmet e orës 15. Se ka komojë të prisustuje simbol në liqënë, në institucionalna i podrëshka në građanit e Republika Severna Makedonija kon narod në Ukrajina i kon institucijite në Ukrajina. Namot Западен Балкан свежени се сеќавањата од вакви слики кои што ги гледавме не подолго од две децени претходно. Свежни е речак во Косово, свежан е Сребреница во Босна и Херцеговина и секако мислам дека најдобро ми е да разбираме и знаеме што значат овие слики што ги гледаме овде. Јас со тука можам да порачам дека лично ќе се залагам институциите и граѓаните на Република Северна Македонија да ја пружат сета можна подршка која што ќе стои на располагање заедно со нашите партнери од Европска Унија и меѓународните заедници. Секако лично ќе се залагам овие слики да добиваат право име кое што следи, тоа е геноцид и ништо друго. Comment vous décrivez ce que vous voyez ici? C'est des crimes de quoi? C'est des crimes de guerre, c'est pas des crimes de guerre. Si du génocide, c'est pas du génocide. On n'a pas l'opportunité à vous voir. It's rather clear that we fear that what happened here were targeted war crimes. Of course, that needs investigation, but it looks like. And I think it's our responsibility of those who stand behind humanitarian law that we do all our best that those who commanded this and those who executed these crimes are brought to justice.